po jo të plot pune në Komisioni Qendror të Zgjedhjeve. Dhe sigurisht që kjo çështje nuk është përfunduar në Komisioni Përgjegjës, prandaj do të shtyhet. Lidhur me proces verbal ka vretje? Nuk ka. Miratohet. Ju njoftoj se Këshilli i Ministrave ka depozituar një projekt ligj, nga deputetët janë depozituar 3 projekte ligje dhe një interpelancë. Njoftimet i keni në sistemin elektronik sallë. Materialet do t'i gjeni si gjithnjë në internet faqen e kuvendit. Ju njoftoj gjithashtu se dje u mbledh konferenca kryetare për shqyrtimin e draft kalendarit 3 javor të punimit të konferencës. Kalendari u miratua me mirëkuptim. Prandaj po ja njoftoj seancës, lidhur me seancën e sotshme të shërbimeve të kuvendit, si çdo herë tjetër ju kam dërguar me anë postë elektronike të gjithë dokumentacionit do shqyrtohet sot. Gjithë dokumentacioni është përndarë dhe sistem elektronik të votimi këtu në salë. Procesi votimit do të ndjekë të njëjtën procedurë si në seancat e tjera. Po, urdo, Karabi.